Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me arkivin në Radio Televizion e Kosovës. Pra, si çdo javë, edhe këtë javë po e nisim me kalendarin historik, të cilin Njomza e ka përgatitur për ju. Në kuadër të këtij kalendari historik, Njomza na tregon më së miri, më hëllësisht, se për çka bëhet fjalë. Pra, ka përzgjedhur disa nga ngjarjet historike, të cilat natyrisht janë vite të ndryshme. Dhe të shohim se për çka bëhet fjalë. Tjetër, atëherë si çdo javë dhe sonte kemi përzgjedhur disa ngjarje historike që kanë ndodhur në përkohë të ndryshme. Atëherë më 7 dhjetor të vitit 1783, në moshën 24 vjeçare, William Pitt bëhet kryeministri më i ri në moshë në Britani. Ai kujtohet për politikat e tij kundër korrupsionit, reformat fiskale, shtimin e kompetencave për dhomat e komunave dhe bashkimin me Irlandën. Vazhdojmë me një ngjarje në Britaninë e Madhe, bëhet fjalë për 10 dhjetorin e vitit 1868, kur përdoret për herë të parë semafori për rregullimin e komunikacionit në botë. Semafori filloi të punojë në Londër para godinës së Parlamentit të Britanisë së Madhe. E më 6 dhjetor të vitit 1884, inxhinierët e ndërtimit vendosën gurin e themelit të monumentit kombëtar për nder të George Washingtonit, presidentit të parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Monumenti 169 metra është struktura më e lartë e gurit në botë. E më 3 dhjetor 1910, ndriçimi me lampa neoni demonstrohet për herë të parë nga francezi Georges Claude në një ekspozitë industriale në Paris. Neoni është element kimik në formë gazi inert, komponent i vogël i atmosferës së tokës. Në fillim të muajit dhjetor të vitit 1990, në Tiranë u mbajt protesta e parë antikomuniste në Shqipëri. Pra, këto ishin ngjarjet e përgjedhura për sonte, ndërsa fisit të vazhdojnë tani me pjesën tematike të misionit. Atëherë, faleminderit Njomza për gjitha këto të dhëna dhe gjitha këto ngjarje historike që na solle. Ne vazhdojmë rrjedhën e misionit arkivi. Në javën e kaluar pam Shqipërinë e vitit 1980, ndërsa këtë javë do të shohim Kosovën e vitit 1980. Është rastësi e mirë që këto dy dokumentarë u bën nga televizioni Prishtinës në vitet e njëjta dhe na japin një pasqyr të mirë për qytetet dhe jetën në Kosovë dhe Shqipëri. Në kuadër të këtij materiali arkivor për vendbanimet e Kosovës, do të sjellim pamje dhe të dhëna interesante për Prishtinën, Pejen, Prizrenin, Mitrovicën, Gjakovën, Ferizajin, Gjilanin, Istogun, Kaçanikun, Podujevën, Rahovecin, Suharekën, Brodin, Lipjanin e tjera. Kur dhe si janë themeluar këto vendbanime, sa numër banorësh i kishin në kohë të themelimit të tyre, e shumë e shumë të dhëna të tjera. Dëshojmë se si pra vushtria në shekullin e 15 ishte më rëndësishme se Prishtina në atë kohë. Kurin të pasha ku begu në këto vende? Mësoni pse konzulli Austriak Han në vitin 1465 e quan të Prizrenin si një ndër qytetet më të mëdha në Balkan. Për Pejen, ku bënin tregti tregtarët e Dubrovniku dhe Kotorit. Pamje dhe të dhëna për banorët që ndër vite po zhvillonin pra edhe ekonomin 40 vjet më parë të Kosovës. Pra, ta shohim këtë dokumentar dhe pastaj kthehemi prapë në studio. Në krijimin dhe zhvillimin e vendbanimeve të ndryshme ndikojnë faktorët natyror dhe shoqëror. Ngjarjet e suhishme historike në frygjësimin e rrugëve ballkano-panonike kanë ndikuar në fizionomin e vendbanimeve të Jugosavisë si dhe të atyre të Kosovës, sidomos në qytete. Ndërkaq në themelimin dhe zhvillimin e fshatrave, faktorët natyror kanë dominuar kurdoherë.
Periuda e ndërtimi socialist ka kontribuar shumë në ndrim në pamjes edhe funksionit të vendbanimeve në Kosovë, veçanërisht të qyteteve. Dita ditës, qytetet e krajinës po zhvillohen në qendra industriale moderne. Në krajinën socialiste autonome të Kosovës ka gjithsejt 1438 vendbanime, për të cilave 17 konsideron për qytete dhe 1421 për fshatra. Në periudhën e pasluftës për të gjitha vendbanimeve, Prishtina është qyteti që ka bërë ndryshimet më të mëdha, e cila prej vitit 1946 u bë qendër administrative, ekonomike dhe kulturore e Kosovës. Prishtina përmendet si qytet qysh prej shekullit të 14. Viti 1322, si vend i tregtisë së përparuar, në të cilën gjendej edhe kolonia e Dubrovnikasve. Ajo u themelua në mesjet dhe u zhvillua deri në ditët tona, duke i falendëruar pozitës së përshtatshme gjeografike. Në fillim të shekullit kaluar, Prishtina ka pasur rreth 12.000 deri 15.000 banorë. Zhvillimi i hofshëm i saj fillon pas luftës së dytë botërore. Në vitin 1945 kishte 16.000 banorë. Më 1960 35.000. Kurse tani llogaritet se ka mbi 100.000 banorë. Zhvillimi i arsimit dhe i kulturës ka ndikuar shumë në ndryshimin e fizionomisë dikurshme të Prishtinës. Prej vitit 1969, Prishtina u bë edhe qendër universitare. Mitrovica ka pozitë bukur në brigjet e lumit Ibër, ku mbaron pusha e Kosovës edhe fillon lugina e Ibrit, në për të cilën vazhdon hekurudha për Beograd. Mitrovica si qytet nuk është aq e vjetër. Udhëpërshkruesi Arnold von Harfi në vitin 1499 e përmend si fshat, kurse në shekullin e 16 përmendet si qytet. Zhvillimi më i shpejtë i këtij qyteti fillon pas ndërtimit të rrugës Shkup-Mitrovic. Në vitin 1928 me hapjen e minierës së Trepshës, pozita ekonomike e Mitrovicës u vlerësua edhe më tepër. 3 vjet më vonë, ajo ka pasur 11.000 banorë. Pas luftës së dytë botërore, Mitrovica pas Prishtinës ka përparuar më së shumti për të gjitha qyteteve të krahinës. Në të tani jetojnë afro 50.000 banorë. Është qytet i rëndësishëm i rrafshit të Dugagjinit. Ajo ka pozitë përshtatshme gjeografiko-ekonomike, pasi sfera e tregut të saj shtrihet më thellë në Sandžak dhe Maltësi, në njërën anë, edhe në anën tjetër përfshin pjesën më të madhe të rrafshit të Dugagjinit, e një pjesë të mirë edhe të Drenicës. Në shekullin e 14 përmendet si vend qytet që e vizitojnë tregtarët Dubrovnikës dhe Kotorës. Peja është qytet të zejtarësh, në të cilën janë përfaqësuar të gjitha llojet e zeve, si edhe në qytetet e tjera të Kosovës.
tani është zhvilluar bukur mirë edhe industrie. Para luftës së dytë botërore, ajo ka pas rreth 16,000, kurse sot ka mbi 45,000 banorë. Gjakova gjendet një 36 km në jug të Pejës. Sipas të dhënave, ajo është themeluar në fillim të shekullit të 17, viti 1613. Udhëpërshkruesi Evlija Çelebia thotë se ky vendbanim në vitin 1622 ka pasur 2000 shtëpi dhe 300 dyqane, shënim ky që lejon të supozohet se Gjakova është themeluar edhe më herët. Në vitin 1924 ka pasur 14,000, edhe tani në të jetojnë afro 20,000 banorë. Pozita geografike në periferit Kosovës ka qenë venditare për zhvillim në sajtë të gjertanishëm. Me gjithatë në kohët fondit po bënë përpjekje për transformimin ekonomik të këti vendbanimi me rëthinën. Prizreni është qyteti më i bukur i krajinës sonë dhe ndër më të bukurit në Jugosllavi. Ai ka edhe traditën më të vjetër qytetare për të gjitha qyteteve të tjera të krajinës, të cilën e ka ruajtur me shekuj. Gjatë kohës së sundimit romak në viset ilire të kësaj ane, në vendin e sotëm të Prizrenit ka ekzistuar vendbanimi me emrin Veranda. Qysh në shekullin e 17, Prizreni përmendet si qytet relativisht i madh. Ndërsa në vitin 1865, Konsulli Austriak Han shkruan se Prizreni është një ndër qytetet më të mëdha të Ballkanit, me 26,000 banor. Në vitin 1928, Prizreni pati diçka më tepër se 20,000, kurse tani në të jetojnë afro 50,000 banor. Pozita e tij geografike në skajën e krahinës së Kosovës është përmirësuar me ndërtimin e hekurudhës Prizren-Klin, si edhe ajo ekonomike me ndërtimin e disa objekteve industriale prej vitit 1958 e këndej. Prizreni është pagëzuar dhe qytet muze, për arsye të arkitekturës tipike folklorike të qyteteve balkano-orientale, monumenteve të shumta historike kulturore, dyqanet e vjetra me qepengje, krojet e shumta në për rrugë, sokaqet e ngushta me kaldërmin turk e të tjera. Të gjitha këto kanë kuriozitetin dhe romantikën e vetë, që Prizrenin e bëjnë egzotik dhe tërheqës.
Ferizaja është qyteti i Kosovës i cili u themelua duke u falendëruar kryesisht pozitës së bukur gjeografike, gjësisht Hekurudhës, së ndërtuar në vitin 1873, prej Shkupi në Mitrovicë. Deri atyre në këtë vend nuk e ekzistuar madje as fshat, por vetëm hani i Ferizit në rrugën e karvaneve Shkodër, Kosovë, Shkup. Ferizaj u zhvillua shpejt në vendbanim qyteti, sepse në të, pos ndërtimit të Hekurudhës, erdhën tregtarët dhe zetarët e qyteteve tjera të Kosovës. Numri i popullsisë këtij qyteti vinte gjithnjë duke ushtruar. Më 1912 Ferizaj kishte 3000 banor, më 1937 5700, kurse tani ka mbi 30000 banor. Fizionomia e këtij qyteti ditë ditës po ndryshon në ndërtimin e industrisë dhe zhvillimin e arsimit dhe të kulturës. Gjelani po ashtu është vendbanimi i ri i qytetit i Krahinës sonë, në luginën e Moranës sipërme. Ky qytet gjendet në një luginë të gjerë me kushte shumë të voliqme për voqësi. Ky vendbanim ka rëndësi të madhe ekonomike dhe kulturore arsimore, por një zonë relativisht të gjerë. Gjelani si pas regjistrimit popullsisë Jugosavisë më 1931 ka pasur 7200 banor, më 1953 9500 dhe tani ka afër 30000 banor. Ndërtimi i rrugës automobilistike prej Ferizit në Bujanovs si dhe i rrugës për Prishtinën janë impuls për zhvillimin e kësaj pjese të Kosovës. Proces ky që kontribon për përrimin e këtij qyteti deri vonë mjaft izoluar. Vuçitrna është qyteti vjetër i Kosovës. Ky në shekullin e 15 ka qenë qyteti më rëndësishëm se Prishtina, sepse në Prishtinë ka qenë selia e Bekut, kurse në Vuçitrn ajo e Pashës. Thuhet se në kohën e Romakëve, në vendin e sotëm të Vuçitrnës, ka ekzistuar qyteti e Vicinum. Shekullin e kaluar, viti 1838, Vuçitrna ka pasur 6000, gjerë në 8000 banor, sot në të jetojnë më tepër se 13000 banor. Thank you.
Dojeva është qyteti vogël i Kosovës në luginën e Llambit, ose si quhet edhe ndryshe, Kosova e vogël. Kjo qytet fillon të zhvillohet më shpejt me ndërtimin e Hekurovës Prishtinë kur shumë li, në vitin 1928. Podujeva sot ka më tepër se 18.000 banor dhe është vendbanimi më i madh i Kosovës së vogël. Para disa vitesh është ndërtuar rruga automobilistike Prishtinë-Podujevë, e cila po kontribon në masë të madhe në zhvillimin më të shpejtuar të Podujevës me rrëpinë. Lipjani, qyteti vogël, gjendet në vijën hekurodore të Kosovës, 14 km në jug të Prishtinës, 10 km në perëndim të Ulpianës Romake. Deri në vitin 1920, ky vendbanim është konsideruar vetëm si fshat. Popullsia e këtij vendbanimi në vitin 1914 ka numëruar vetëm 640 banorë, kurse tani në të jetojnë rreth 6500 banorë. Kaçaniku, qytet që shtrit në skajin jugor të luginës së Kosovës, përmendet qysh për shekullin të 16 si vend më tepër strategjik, në hyrje të grykës më të thellë me të njëjtin emër. Pas ndërtimit Hekurovës më 1873, Kaçaniku e humbi rëndësinë e dikushme si vend strategjik, por me gjitha të, a i mbetët si stacioni rëndësishëm hekurodori kësi anë. Kaçaniku është shpal qytese qysh në vitin 1914 dhe sot numëron më tepër se 6.000 banorë. Suareka gjenët në rrugën e vjetër Shkodër-Kosovë, një 20 km në veri lindjet Prizrenit, e cila është shpallë për qytet në vitin 1928. Në periudën e ndërtimit socialist, në këtë vend banim, u ndërtuan disa objekte industriale dhe në këtë mënyrë funksioni i tij si qytetëse po shpretë gjithnjë më tepër. Suareka tani ka afër 6.000 banorë.
Овеци си чутети Вогл премена чуш на Шеколин е тетам вјет. Пошкак та афарси се предстрените те Дјаковас, като нука монтаж било оте ќендар мај мабе. Пас люхта са дит батроре, еде кај чутет кан решуар памине ди кошма урбанистика, депозитен економике. Пор трансформими мај мат, арити мендартимна рубас автомобилистике прира овеци на дретин та Косовас, е циля калоне првисет дјертани шум пасиве, да ти изолюра да се аме. Ровеци сот камо типор се дјетми банор. Шпалур поќутез на вите ниме нанчина низате катер, штријетња 20 километра на Верилиндет пејес, на скајен вериот рашите дугадјинет, кој вен банем премедат си вшат чуш на шеколин е катер мејет. Пас люфта са дојд батроре, кеја тутез филојтан решој структура на економика да помер дјетња ма тепер карактеристика да чутетит. На вите ниме нанчина низате ње, ка пасур, ними е катерчин банор, ма ниме нанчина 53 ми, ко се тани номрон афро песми банор. За шпалур чуш на вите ниме нанчене 14, денат на малите шарит, ня 30 километра на јукта презренит. Надашто си на бидетаре, пре ними е 14 метраш. А и се вен баним премеда чуш на коне месме, вити ними е 325. Темелимет од цилит е кан кушта зуар колосата мреколушмете шарит, седа руга не пргор па на тетов. Кювен баним, карат катерни банор. Kemi ndjekur kështu pamje interesante të qyteteve të Kosovës në vitin 1980. E ne vazhdojmë rjedhën e emisionit. Një umza si çdo javë, pra na ka përgatitur diçka tjetër. E ka një mysafir të veçantë sonte. Për çka bëhet fjalë, një umza do të na tregojë më së miri. Po fisi, sonte do të flasim për një yll të muzikës popullore qytetare. Është fjala për Shpresa Berisha Rexhepi.
Disa nga këngët e njohura të interpretuara nga shpresa janë Për ty vuaj, për ty këndoj, Me lulet Beharit, Turtulesh e shumë e shumë të tjera. Për të biseduar më gjerësisht e kemi të ftuar vetë këngëtaren Shpresa Berisha Regjepi. Zonja Regjepi, mirë se erdhët. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Pa tjetër, atëherë para se të zhvillojmë bisedën, juftojmë të ndjekim një gjirim të arkivit të TVP-s rreth viteve të 70-ta. Bëhet fjalë për festivalin e këngës Kosovarja këndon. Festival ky që ka nxjerr vazhdimisht talente të reja të këngës. Në xhirimin që do ta shohim është këngëtarja Shpresa Berisha, e cila ka marrë pjesë disa herë në këtë festival. Këtë herë kemi shkëputur një këngë të saj të kënduar në vitin 1978 dhe e cila është pritur mjaft mirë nga publiku. E shohim bashkë. Zonja Shpresa e pa materialin e vitit 1978, qëfar të kujton ajo ko? Zgjon emocione, naturisht, shumë të mëdha, dhe të vendosësh në atë periudh në cilin kemi vepru na, cilë kujtimet, cilë të bukurën, cilë artin, dhe cilë atë që me të vërtet ka egzistua dhe ajo që ishte realja në kohën kur kemi vepru na. Natyrisht e drejt për drejt është kënu, nuk kemi pas teknike, teknologjie, ajo që aplikohet sot. Dhe orkestra ka qenë? Ky ishte orkestri i Radio Prishtines, ishte violinisti Isak
Muçoli, i cili ka qenë edhe udhëhec i orkestrit. Fillimisht festivali Kosovarja këndon është shoqëruar nga Radio Prishtina, orkestri Radio Prishtinës, e ma vonë është inkuadruar edhe Kastriotët, jeni inkuadru Kastriotët nga Ferizaj. Po sa ka qenë vështirë atëherë të merreshit me muzikë, marë parasysh jeni edhe femër, por ndërsa edhe nga veni ju atje, keni pas për kraje nga shoqëritë që kanë ekzistuar atëherë. Unë vinë nga Suareka, jam e lindur dhe rritën në Suareka, aty kam baru shkollën fillore dhe të mesmen, gjimnazin asaj kohë, jetare. Shoqëritë kulturore, Mirë po në këtë periudhën e shkollimit tim në Suarek, natyrisht që janë zhvilluar dhe aktivitetet të ndryshme, kemi pas grupin letrar, kemi pas shfaqet të ndryshme të organizuara, mirë po edhe fusha muzikës nuk ka mungu, fillimisht është themelu shoqëria kultura artistike Jehona nga Suareka, e cila me të vërtet në periudhën kohore kur ka vepru, ka sjell, ka nxjerr talentat. Kemi pas Nazmi Telakun, Refki Reshitaj, Enver Kuçi dhe këngëtar tjerë të cilët në të më falin nëse për momentin nuk më kujtohet. Natyrisht kam marrë edhe unë në pjesë. E prej aty ka qenë një lloj start-up për mua dhe për skenën muzikore nivel kombëtar, do të thonë nivel të Kosovës. E festivali Kosovarja këndon lirisht mund të cilësoj si festivali nivelit kombëtar të asaj kohë, mirë po gjithë herë ka qenë e rrështuar pas festivalit akordet të Kosovës, i cili festival është mbajt në kryqitet, është mbajt në Prishtinë. Po, kush kujdese e atëherë për këngët të tuaja, për kompozime, tekstet, për gjithësi? Gjigantët të asaj kohë janë kujdes për krimtarin e tyre, në rëndë parë muzikore, që përmes që ne kemi qenë përfaqësuesit të cilët i kemi prezentu krimet e tyre. Gjdo herë kom përmend Lorenz Antoni, sikur kom një pikë referuese atë gjigant, atë njëri të madhë të kohës. Mirë po, në atë nivel i kemi pas, hiq ma pak, Kris Lekën, Mehdi Bajrin, Isak Muçollin, Enver Stafën, kompozitorin nga Gjilani, këngënët e cilit e kom këndu Sy Jeshile, Gojshë Qerë dhe kom debatu në akordet 1900, nuk e di vitin saksisht, po për hertë parë kom debatu në akordet, e cila këngë dhe sot zgjon kërshërin edhe shumë rallë nëse hy në vlerësimet e publikut në YouTube, atër e shohë se sa pëlqyrë është ajo këngë, se edhe sot ajo këngë dëgjohet me shumë dashuri. Po për veshjet, kush u kujdeset, si zgjidhnit? Atëherë, po edhe sot, kohë pas kohë, gjdo herë kom pas dëshirë të prezentoj edhe veshën tonë autentike. Ata dhe shtatë pysë, a e një paracitur gjithë më shtu? Natyrisht edhe me kostum civil, po jem paracitur. Më shumë dhe shtatë. Gjdo herë, kjo varsisht nga vendi ku je paracit. Ku jem paracit. Po, jo rralë herë e kom po kostumin tonë komtar. Ky është kostumi jonë komtar. Po, qepam. Qepam, me qenë se kjo kostum është aq i begat, është aq i bukur, edhe njëheri i shtohët jeshia femrës shqiptare kur qihet me këtë kostum. Natyrisht, asë njëherë nuk kemi lanë anash që ta prezentojmë vetin të civilizuara. Se unë pas një kohë, pasaj pa të ardhë në Prishtinë për të studiuar, dhe nga aj moment, kur për herë të parë kisha bërë hapin në Radio Prishtinë, e që në atë kohë është kërku oferta të bëhen nga Radio Prishtina, e jo si sot, për shembull, të kemi studio si cili si pas vlerësimit të vetë, jo të tjerëve, bon xhirime, bon incizime, sot është teknika, është teknologjia, del një zo i bukur, mirë po në momentin kur e ndigjon live, si në që shkemi kënu, thu, është që kjo këngëtara. Ashtë këngëtari një. Po, do me thonë, kështu ka ndodhë gjera. Zonja Shpres, do të ndëgjojmë edhe një këngë. Atër në vazhdim, do të ndjekim këngën Turtulesh, të kënduar me shumë shpirt nga Zonja Berisha në vitin 1981. E ndjekim bashkë dhe këthejemi për bisedë në studio.
shpresa e pam edhe një xhirim viteve më hershme, një vajzë e re, shumë e bukur, shumë energji. Çfarë mund të na thoni për këtë xhirim? Kënga Turtulesh ose me këngën Turtulesh praktikisht edhe identifikohem, shpresa Turtulesha këngës, çdo herë jam identifikuar me këtë këngë kaq të bukur, e cila të zgjon kërsheri që të ndigjon 100 herë, për arsye se është të ndërtuar si këngë mirë edhe i përngjarën si kur një arje muzikore. Kjo është e komponuar, nuk është këngë populore, po është këngë e komponuar nga autori Ramadan, bjemri nuk ja di, edhe në të më falin gjithë për arsye se ka kalu një kohë e gjatë, edhe nuk kam prit që nga ky emision t'i shoh këto vlera, të cilat në një mënyrë ju si arkiv e RTK-s tani sollët në sipërfaqe, edhe t'jeni të bindur që jo vetëm mu, po të gjithë atyre që shikojnë këtë program, do t'i zgjoni shumë emocionet të cilat do të përcillen ose shoqërohen edhe me lot, se është gati e përballueshme nëse sheh një program të tillë në kushtet çfarë ne kemi punuar, edhe të ruajtur kaq mirë. Është realizuar kaq mirë. Edhe është ruajtur kaq mirë. Prandaj ju përuroj për këtë program, ju përuroj për punën, ju përuroj që nga arkivat i keni hapur arkivat dhe i nxjerr këto perla të muzikës shqiptare. Sonja Shpresa, tani flasim pak për kohën kur vendosët të lëni muzikën. Pse ndodhi? Çdo herë më shkakton dhimbje kjo pyetje nga arsyeja se në një mënyrë unë kom jetu në një spagat jetësor dhe i kom bërë dy rrugtime jetësore. Ka qenë fusha drejtësisë edhe ka qenë fusha muzikore. Unë e them me plot krenari se në kohën e të vepruarit ton e kemi bërë të pamundurën që publikut ose popullit ton, shoqërisë ton në të cilën kemi jetuar, të bënim në atë kohë me dije që këto goca tona shqiptare, kosovare, që dilim skenë, nuk ishim vetëm goca nga skena, po ishim edhe goca që dolem nga fakulteti, i mbarum studimet, u vendosëm në përvende kyqe pasaj kohë të shoqërisë, dhe unë isha në moshën vetëm 22 vjeçare gjyqtare e gjykatës komunale në Suarik. Aty desha të ndërlidhem, jeni femra e parë gjyqtare nga Suarika? Jam juristja e parë nga Suarika dhe gjyqtarja e parë femër, që nëse dhe ta kisha pas një makinë kohët, të këthemi në kohën kër kom vepru, kër kom mushtru dhe tyren, funksionin e gjyqtarit, se sa e re kisha marrë në bisupe atë përgjithsi atë të madhe, se të jesh gjyqtar dhe të thot atë shumë, sa i simbolizon në diçka shumë të madhe, sundimin e ligjit në një vend të caktuar. Pra naj, gjdoherë është kërkuar që të plëcohën standardet të larta, qoftë nga jeta private, qoftë nga puna. Nëse këthej kokën mrapa, shohë se që ajo në mosh këm jetuar në kod, dhe me thanë se është kodi etikës i cili përcaktonë sjelljen e gjyqtarit, mirë po, gjdo 24 orë ke qenë praktikisht gjyqtarë, se në gjdo herë është dashta përfatëson atë që je dhe në vendin e punës, nuk ka qenë letë, por jam shumë e lumëtur që si pjestare e asaj shoqërie, gjdo herë duke qenë e mbështetur, jo vetëm nga familjarët, por nga shoqëria, që kam qenë ajo që kam qenë, edhe që në këtë kohë shohë që në një mënyrë, unë si shpresë, po edhe shumë shpresa tjera të cilat i ka pas Kosova, ka sjell ndryshimin në kohën e veprimit tonë. Po tani si avokate, ju pëlqen ku puna që e bëni? Unë
për njohurin e shikusit, unë punoj në Prishtinë, punoj në Kosovë, pa cilën nuk mohoj, se unë e du Kosovën shumë, po unë jetoj në Holandë, ku jetojnë edhe familjarët e mi, edhe bëj një kombinim, se i kom ofru këto dy vende, aqë ofër sa dhe të citoj bashortin tem në gjmiun, i cili thot që nga Holandët të ndonë vetëm një bilet e aeroplanit, kërë që gjdo her i kom kushtet e plëcuara të shkoj të familjarët e mi, edhe të marë matë mirën e mundshme nga një shoqëri demokratike, liberale, si që është Holanda, edhe të sjellin në Kosovë, edhe kjo më bën të lumtur. Ndërsa po, në sfidomi, sidomos avokatja femër, sfidohet me shumë probleme, mirë po, detyra, kjo detyrë është aqë fisnike, në një mënyrë na jem gardianet e drejtësis, na e sfidojmë gjyqësorin, prokurorin, i sfidojmë gjithë, jemi në salë gjykimit, dhe pas këti emisioni do të jemë prapë në salë gjykimit, dhe shpesh e thamë që ma letë në është ta do të kisha një fjallë përfundimtarë ose hyrës e në gjykatë, se një intervist të këti niveli, mirë po më keni rëmby me këtë organizim dhe jam aqë e lumëtur që jam këtë program dhe jam aqë e lumëtur që prapë po mund të shikojmë atë që qytetari jonë për një kohë të gjatë nuk ka pas qasje, nuk ka mund t'i pa. Faleminderit edhe për juve. Zonja Shpresë, do t'a ndëgjojmë edhe një këngë në një program festiv të vitit të ri, në vitin 1990, s'ka se si të mungoj Shpresa Berisha me këngën e saj. Ajo vjen me shumë klasë dhe elegancë. E shohim bashkë. Zona Shpresa, e pam edhe një gjyrim të vitit 1990. Çfarë mund na thoni për këtë kohë? Nëse nuk gaboj, këto kanë qenë gjyrimet e fundit të asaj kohë, pas e cilave kanë qenë turbulencat shoqërore. Pa u mbyllë edhe televizionin. Mirë po prapë jemi këtu, prapë jam këtë studio. Këtu kam qenë shtatë zonë në vajzën time të tretë gresëm, pra na edhe nuk kam lëviz nga pozita të cilën ma kishin caktu regjia. Ndryshe shumë bukur. Nuk është po, ndoshta nga shikusi,
po këto janë detajet të cilat po du me nda edhe me shikusin, për arsye se këtë bised edhe po du me sjell në këtë nivel që të komunikoj me ata që në ndigjojnë thjesht për ta kuptu njën i tjetrin, edhe pse nga unë në gjdo herë dhe në gjdo moment pritet një nivel i të komunikuarit për arsye se unë jam avokate. Zonja Shpresë, të kisha lutë për fond një pjesë të ndonjë këngë që juve ju pëlqen, me na këndu. E veqoj këngën ke plepat e brukës që e du aqë shumë, po asë një herë si du, si a kur nuk po mërim. A mund një pjesë të kësaj po, këngë? Edhe e veqoj këngën e lidhjes shqiptare të Prizrenit e autorit, gjdo herë ka me përsërit, Musa Piperkut dhe tekst shkruajtësit Qerim Ujkonit, e cila për kohën e cila është kënduar, kjo këngë, ka zgju aqë turbulenca të mëdha sa në një periudhë të caktuar kam qenë edhe për ndjekur nga UDB-ja asaj kohë. Mirë po edhe në atë kohë kemi pas zburrat që i kanë dalë, kanë mendu ndryshe edhe i kanë dalë zot vlerave edhe ajo kanë ngelë, dhe me thone pa preku, njësoj si unë që kam ngelë. Kështu që në një mënyrë jë marrë në mbrojtje nga ata të cilët kanë mendu ndryshe në atë kohë dhe që kanë vepru. Unë do të mundohem ndoshta këngën e lidhjes shqiptare të Prizrenit, e cila për fat keq është aktuale edhe sot. Në Prizren, on të bukrin vend, mblidhen burrat në kuvend, kanë lidh besën, kanë grizanin, anë mban të mbrojmë vatanin. Në Prizren, on të bukrin vend, mblidhen burrat në kuvend. Lidhën besën e kanë ngritë zanin, anë mbando të mbloj me vatanin, e tjera, tjera. Po kjo është ajo që do ta kisha vequ nga e tëra ajo që këm kriju unë, naturisht me falenderimin tim nga gjithë autor, për të gjithë autorët dhe ata që kanë shkrujt tekstin, ata që kanë organizu në atë kohë festivalet të cilat edhe sot janë aq të dëshëruar për t'i pa. E me shpresë dhe me propozim që në një moment të caktuar si shoqëri të themelojmë një festival, nëse jo me emrin Akordet e Kosovës, ka mundësit e tjera, ka alternativa tjera, në mënyrë që talentave tri të mundësohët dalja në skelë në festival dhe përmes festivaleve të nxirren vokalet e reja dhe emrat e rinj. Zonja Shpresa, të falenderoj shumë për kohën që ke ndarë me ne, për të kaluarën tënde dhe jetën tënde. Unë gjithashtu ju falenderoj shumë, për ndryshe Ingela Borx shikusit, se kjo ditë e këtij xhirimi është një ditë pune si çdo ditë tjetër për mua, dhe atë që thash më parë nga ky program drejt më prit sala gjykimit, kështu që edhe jam veshur në frymën e punës që tani, të cilën do ta boj më andej. Mirë po, ndoshta kjo është edhe një e mirë për arsye se shikuesi më sheh në përditshmëri se si duket shpresa gjatë ditëve të javës. Zonja Shpresa, faleminderit që gjetët kohë për këtë intervistë. Pra fisi, këto ishin materialet që kam përgatitur për sonde, sigurisht se gjatë jave në vazhdim ne do të kemi të ftuar të tjerë dhe materiale dhe xhirime interesante për shikuesit tanë. Atëherë faleminderit një umzav që na solle këtë nostalgji sa i përket një këngëtare mjaft të njohur. Ne pra po e mbyllim këtu emisionin Arkivi Natyrisht dhe kjo ishte e fundi e emisionit Arkivi. Mos harroni emisionin Arkivi do të mund ta gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube. Për më të rejat, klikoni në faqet tona në Facebook dhe Instagram Arkivi RTK. Faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim javën tjetër.